Unë jam Harisi dhe kjo është trafime jem. Unë jam Rina dhe kjo është trafime jem. Disa mistë mi e kam pa lajmërimin, ata me njerëm kanë lajmëru që UNDP-ja për jep një grant edhe është shumë mirë me apliku. Pasi si ide mund të përkrahet shumë letë për donatorëve ndryshëm, pasi përfshin edhe fushën e teknologjisë. Kam apliku me një herë në UNDP edhe kam qenë njerë ndër të përzjedhurit për ta marë grantin edhe me startu me njerë me biznesin. Ura Education është emri kësaj platforme online, në cilën punojmë bashkë me Harisin, burrin tim, me qëllim të krijimit të video tutorialave për të shpjeguar lëndë shkencore kryesisht në mënyrë sa më të thjeshtë dhe sa më të kapshme për ta. Audiencën që kemi targetu ka me qenë kryesisht nxënës të shkollave të mesme, fillore, studenta, por edhe ata që kanë përfunduar studimet, por kanë nevojë për më shumë të mësojnë për ndonjë lëmi të caktuar. Kjo është qëllimi më parësor, që të krijohet ose të kthehet një farë lloj dashurie për to dhe të t'i shohim njëri mirë si pjesë të shkollës, si pjesë të jetës e jo si diçka të cilës duhet t'i largohemi vazhdimisht. Po merremi pothuajse që një vit, ende jemi në përpunim të vazhdueshëm edhe krijim të videove. Në momentin që e kemi marrë hapin, në momentin që e kemi bërë një organizim edhe një orar të plotë dhe kemi vendosur që pavarësisht pengesave të zgjohemi çdo ditë me idenë që të punojmë në drejtim të kësaj, puna ka shkuar shumë shpejt. Tash që po marrim edhe njerëz në këtë angazhim tonin, shumë shpejt vetëm do t'i lansojmë 5 kurset e para në web dhe me shpresë që tash tutje puna ndoshta fillon të shpaguhet dhe njerëzit fillojnë të besojnë më shumë në atë që ne po bëjmë. Pasi videot do të jenë në gjuhën shqipe, ne shpresojmë që platforma jonë të përfshijë të gjithë vendet shqiptare si Shqipëria, pjesa e Maqedonisë, Mali i Zi, Kosova, Preshova dhe gjithashtu në Gurbet, pasi pretendojmë që t'i bëjmë në disa video ta shpjegojmë gjuhën shqipe në mënyrë që fëmijët mërkimtar do të kenë më lehtë të mësojnë gjuhën shqipe përmes kësaj platforme. Platformat online ose web faqet që kanë këtë lloj ideje në botë janë bërë shumë të famshme për vetëm në arsye se ka shumë përparësi para mënyrës klasike. Para, sa do që ti shkon në një kurs privat ose një shkollë private për të marrë një mësim caktuar, lidhje me lëmi caktuar, është pak a shumë forma klasike me anë të cilës shpjegohet. Edhe shkencarisht është e vërtetuar që ndryshe i percepton truni gjanat që shpjegohen në mënyrë vizuale. Do të thonë, në moment që ti sheh diçka dhe njëkohësisht e lidh me atë që ke lexuar në libër, atëherë lidhshmëria që bëhet e ka një rezultat shumë më të fortë dhe një impakt shumë më të madh te fëmia. Ky është qëllimi jon i madh, ky është qëllimi drejt cilit po punojmë, edhe do të punojmë vazhdimisht, sepse për neve para së gjithash është e rëndësishme të bëjmë një ndryshim tek trit edhe tek fëmijët në përgjithësi, në mënyrën si ata e perceptojnë shkollën edhe mënyrën si ata e perceptojnë ose si e zgjedhin profesionin e së ardhmes.